Telenovela e Clintonit po i mbrin fundit të saj. Dëshmia e famshme së Levinski duket se nuk i ka entuziazmuar shumë republikanët. Madje për disa prej tyre nuk ka asgjë të veçantë në dëshminë e Monikës për të dalë përpara Senatit. Tani pritet dëshmia e mikut të Clintonit, i cili si shpërblim për heshtjen e Levinskit e ka sistemuar në një vend pune në shtëpinë e bardhë. Por megjithse senatorët, republikanët dhe gazetarët merren pafund me vendosjen ose jo të Clintonit në akuz, sipas sondazheve duket se presidenti amerikan do ta mbaroj i qet mandatin e tij. Punëtorët gjermanë të inkuadruar në sindikatën IGM kanë dalë në shenjë proteste për të kërkuar qeverisë 6.5% rritje të pagave dhe kushteve të punës. Mëtej, 30.000 punëtorët, të cilët sot kanë dalë në rrugë, kërcënojnë se do të dalin sërish, por kësaj radhe me të 3 milion punëtorët e adhiruar në sindikatën IGM. Ndërsa qeveria e socialdemokratëve ka premtuar për një takim nga nëntë shkurti për çështjen e metalurgëve gjermanë. Akoma debate në Rusi për çështjen e mazoleumit të Leninit. Ka mendime që ai duhet të mbyllet, por ka dhe nga ata të cilët mendojnë se mazoleumi i Leninit duhet të jetë i hapur. Ndërsa për shkencën ruse, trupi i balsamosur i Leninit shihet si një arritje. Çdo javë vjen një grup ekspertësh të cilët e shohin dhe e vizitojnë trupin, ndërsa çdo 3 ditë trupi i babait të bolshevizmit rus lahet me një solucion të veçantë dhe në një temperaturë të caktuar. Që nga viti 22, datë kur Lenin i vdiq, me mira e miradhurues të idesë së tij, por dhe shumë turist, vizitojnë mazoleumin si dhe Shën Petersburgun ose ish Leningradin.